ako po gledneme. Nëse shohim më thellë, shumë emra kontroverse udhëheqin Republikën e Maqedonisë dhe qysh nga viti 2002 marrin pjesë në jetën shoqërore dhe politike. Pyetja është se çfarë është e kontestueshme këtu? Nëse kemi konflikt të luftës, i cili u shkaktua kryesisht për shkak se nuk patëm sens të mjaftueshëm për integrimin e çdo personi në shoqëri, atëherë me të vërtetë duhet të jemi më pragmatik gjatë sjelljes së vendimeve. Mendoj se në kushtet e këtilla pragmatizmi është shumë i rëndësishëm për përmirësimin e të gjitha aspekteve të jetës shoqërore.